Përshëndetje, përshëndetje gjithëve. Ja ku ritakohemi sërish në një tjetër program të Kafshos me mua Aronin dhe Shef Titin. Mirëmëngjes Shef Titi. Mirëmëngjes Aroni, mirëmëngjes ty dhe të gjithë anëvisave që na ndjekin. Ja ku jemi si çdo ditë në orën 10:30 pranë televizionit TV Ora. Ha? Mhm. Aty jemi gjithmonë. Jemi, jo pram, po në zemër të vetëm orës. Okej, Roni, sot do shpjegoj se çfarë do bëjmë. Atëherë kemi një pene me salcë panxhari. Panxhari tashmë është pothuajse fal. Nuk ka ndonjë çmim kështu se çfarë. Është një recetë buxhetore që unë do ta bëj me një salcë në blender, por fillimisht unë dua të bëj një recetë shtesë. Sot është ky zogu. Shiko? Do ta bëj në furrë dhe s'do na marrë as pa kakao jon. Pra, do bëj një marinim të veçantë me një salcë speci, me spec djeks, urdhër, që unë i kam bërë gati dhe do t'i kaloj në blender salcën, do ta marinoj në pulën, mundësisht, avisat nëse e kanë luksin ta marinoj një ditë përpara. Do jetë akoma mirë. Unë kam salcën e specit rreth 500 gram salcë speci, që do të jetë pak kryp, rreth një lukë çaj me piper, të bardhë, okay. Dhe udhënën bashkë me specin djeks në blender. Pas ke bërë dhe specat gati. Specat i kam prerë, kam bërë gati. Dhe do t'i marinoj sa po të kemë salcën gati. Atëre, do kemi pak zhurmë të shironi. Perfekt. Faktikisht, ajo do pak, si thonë, do pak lagështirë që të punoj. Këtë pulën, unë do të presë në mes të nga kurizi. Dhe do të marinoj. Fillimisht. Ke qef të pjesën di? Si që dhe, stilografi. Okej. Salca që kemi bërë, është në formë paste. Të jabi një shije fantastike. Si shtash, nëse vendosim në marinim pullu një natë për para, atëre do tjetë në bas 7-8 orësh marinim, do tjetë perfekte. Pamje çuditshme. Pamje ekstravagante. Nga e palbordun. Okej, nga salca marinimit, do e shtojmë edhe ke specat. Dë lukë. Dhe këtë që në mbedet, dhe përdojmë të gu në vend tjetër. Unë kam zhevur furin për të ardhur në temperaturën 200 gradë. Atë të tepsin që ose më afron, dhe të di për falimnerit.
Elim të gjithë specat. Në tavë. Në tavë. Okej, okay, një splesh të vogël dojo. Më shumë pak ujë që është buljon të rimesh. Po, më duhet prapë. Se të bëjë salatën. Dhe... Ullën. Pa lënë asë një fije salës këtu. Vetëm ose apë shumë atë se vjen ku qedra da e mbyll ujën, se kena gjithë shumë ujë, do thotë. Po, për të të ujë ti? A thu se e ndush? Kemi mbaruar kjo, do të rikë këtu, dhe... Ajë uj i makaronë është gati, po pa shkuar ke uj, unë do fusë në 200 gradë, fillimisht për rreth 20-25 minuta. Ullën me speca në furë, dhe do merimi. Atëre, 200 gradë tham. ...30 minuta fillimisht. Sa është ora? Ora është 37. Okej. Në regullë, temperaturën, bukur. Atëre, fillojmë, kemi ujnë e makaronave. Panxarin unë kam zirë para prakisht, pra kemi panxarin, salatën me panxar, që të përdorim 2, dhe ke salsa mund të përdorim 2 ose 3 nga panxari i zirë. Dhe të kalim në blender. Ti gjatë kohës që unë do përnoj dhe shpjegoj diçka, ti mund të avullësh të edhësh në një tas, në një jetë. Me të rezi, mos... apo s'ke të rezi? Kam, si s'kam të rezi. Okej, avash, avash, kapakun dhe një të shplarë. Ndërko, si shtash, unë të bëj salsën e peneve, po fillimisht të kalëm penet ke uj që kemi zirë panxarin. Okej. Dhe shtojmë pak kripë. Ka të duhet të larmët, e? Musisht, musisht. Tham kripën që ka kaluar në kraoronit. Dhe pak vaj liri. Okej. Nëse të duhet vaj liri, në pasi të kenzirë, në të kalem dhe në pak në vaj, që mësë na njësin. Dhe gati për të ndërtuar salsën. Këtë mund të fundësh në frigorifer më shqishtë, se ke mund sironi. Sa djathë që je. Okej, atëre. Blenderin e ke gati. Jo. Do të cëptoj... Panxarin. Panxarin. Pak i nëzetë panxari. Kërëni. Përdojmë gjitha se kemi gogja dhe makarona. Kam një gjysëm kile makarona dhe qo se do na duhet në basë emisionit, mund të vëtosh. Jo, unë kam vendosur të mos ha më, sepse jam bërë si balena blu. Jo, më ja. Me të pohën nga pak nga të biskotat. Do pak në biskota? Që biskota, më? A këto, më? Me fruta pylli.
këto janë biskotet e kompanisë Jel. Janë strudel. I doti, ja? Po, unë nuk... Them jo. Po jo, du të hapësh se... Po se hape... Ske si e hapë. Hape, hape dhe lere gati se i kam duart të zëna. Atë panxharin në blender. Krip dhe piper të bardhë. Dhe vajnë. Të kripën sigur s'mazë syri. A kjo emri? A kjo emri? Ok, me kripën të regulojme edhe kur të bëjmë... Kur të bëjmë... Si i thonë, salcen. Dhe dalin sa makarona orti. Salcen dojnë në frigorifer. Atë kapakun... Atë salcen e kem arruar pun me atë salcen. Ajo është salca e marinimit të pulës. Frigorifer. Ore. Dijet i si... Si montohet kjo? Ja. Se duket sigur... Zonja dhejlë për... Pak buljon. Dhe kapakun do të ndimojmë me buljon rrugës nëse... Duket bukur, vetëm do shtoj edhe pak buljon që të avulloj pak. Dhe s... Kemi marru hroni edhe me këte. Ka që ishte ajo sikleti i panxharit. Ndërko... Unë do përdor tiganin për të bërë salcen. Uj, gjitha ndej. Do punojmë paralelisht edhe për salatën, që ka për ingredient salatën në jeshile, ka salatë mikse gjethesh, panxharin, arat, unë kam shtuar pak domatina, djathin e dhys. Kënë në një djathin e dhys? O i dhys. Po si, o pa tjetër. Êshtë fantastik. Edhe kjo, do kaloj këtur tonë, dhe jemi në regu. Atere, pak vaj. Okej, vendose që në minutën e fundit të shtoj për një qëra e këqepe, dua mduke si kur gatuaj pa qesë, duket diçka kam për shtik. Okej, në recetën originale, ku këta recetë kam bërë dhe njerë diku nga maj më duket, dhe nuk ka përdoj qepën. Kështu që njerëzit më në thonë nëra, ati e përdojit të së përdojit. Ose më banë më njerë një qërë mjetë. Kërë karamelizohet, jepë një... Një shije fantastike. Me që ra fjalla kësi Eli, nga është bashkuar në rrugtimin tonë dhe në qenë shorë apo Korik. Dherë nga Korigu, kompanija si Eli që ka produktet, ka verat, ka vinoteken. Ku është ke vinoteka? Vinoteka këtu më ke, ku shkon ke Gjukata, të rruga Zhandark, që bulevati Zhandark, dhe palati madhë, që këmon ke Muri, maron ke Ura ke Auri. Okej. Po që shërbin edhe në taksi, hape nga ora 11 dhe nga ora 7-8 darkës dhe bëjnë edhe taksi. Bëjnë telefon edhe të vinë në shpije. Asë që bëhet që janë më të vinë të asilin në këtë dhe shpijës. Nga 10 dhe 60.000 lek janë ato shile verës, 60.000 lek unë për vete unë së ngredat. Po, ke 10-12 eqja
është një verë që është ke kuqja. Si ka emrin? Apo s'nuk fati? Do të mësosh emrat. Do i mësoj, do i pishë. Emrat e verës, Roni. Në kënaqësi. Okej. Po që kanë edhe qumësh fantastik kompanija si jelë. Prandaj, ke filluar nga të përdoj shumë qumëshin ti, se është i mirë. Po, në salcat që e pranojmë, pse jo. Po, ku janë salcat që janë duan zirë shumë, a i qumëshin bëhet si... Ah, hebi. Bëhet qumëshin do më pritet edhe bëhet si si formë gjizë, kërë që të aprisht gjithë atë teksturën. E, po, shumë interesant e to, si qumën të? Ato janë strudel. Për t'i ngërëm për mëgjez. Këtë qajnë, sot? Ha? Qajnë. Qajnë, nuk e bërë gati e zonja. Do gati ti? Se do qajnë për ditë, e? Po, kovi rusësh. Okej. Gjatë... Ore, du të shofë që ka të shishën atje, që është, e kam përvuar dhe mi në restorant, Regata, apo Regjero? Ajo. Dhe një? Bagheri, s'po e gje do të emrin. Bagheri, është... Dhe përvash? Në merë një hapse, dhe kur të ullim në vasë emisioni, dhe pim nga i gotë, se... Pas emisionit. Gjatë emisionit, fillojme flasim në gjëvër qartë dhe në shkullin veshin. Në gjithë ti se ke problem, se s'ka ku t'kabin, se ke veshin në zonë. Po, fatura, atë këtë. Okej, te qepa të shtojmë udrën, pra, thash qepa do t'i api një tekstur salcës akoma më të këndshme, edhe një aromë. Do të thush t'i aromë qepe. Aromë qepe. Jashtë recetës, unë do shtoj edhe shumë pak spezdjekës. Për që kam specin e njomë. Edhe t'i api një shije pikante. Ndërko, makaronat në duen al dente. Pas kemi dhe arra, sot besa janë për pulle, no? Jo, arrat janë për salatën. Për salatën, oke. Se e kam parë shumë avisa që e përdojnë arrën të këpulla. Ke qepa të shoj një gjusëm luge trumës të... Qa ere vjen kjo trumëza? Kjo mu... E, për them gjitha më të mirës për kredit, po gjitho erëzat e thata për mua janë fantastike. Të shoj dhe pak sheqer, kaf, një gjusëm luge qaj. Aha. Okej. Edhe pak buljon, që të nashkri edhe shëqeri. Shëqeri? Vodhe një pak shëqer kafë. Për të balansuar atë shijen e... Po kjo? Panqarë. Kush u fikë të shijen? Ikë kërëndje? Se di valaj. Ikë kërëndje, mëna. Wow! Iku, vërtet? Po. Mirë. Sa të regulojmë sobën, do t'i lutësh regjis? Do është, di mund të kalosh në... Gjini ja dy reklamatë, dhe në rektheni sërish në studio, jam probleme që ndodhim live. Nuk kemi... Nuk e ditë kush të ndimoj me regullimin e sobës.
ja ku jemi, ja ku jemi prap mbas atij defektit vogël, nuk e di, ra automati. Kishim një defekt sa për të na çoroditur. Atëherë un kam shkir qepën, po kë ku shkoi kë malla? Ua, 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 ua. E di si është kjo? Çakmok, çakmok. Okej, ndërkohë, makaronat kam marrë një gjyrë të goldish, por do i zbukurohet gjyra në momentin që ne do bashkojmë salsën. Okej, një lukë verë. Është mjaft një lukë verë. Gjathi parmezan do të kalojmë pak më vonë. Unë do shtoj edhe pak ka kjo Old Spice, shumë pak. Anvisat mund të përdorin piperin e zi, pa problem. O regulua? Nëse i kanë. Ajde, more, ajde. Ku ishi ti, më? Për të regulua sobën, pra. Ku regulua soba, soba? A të regulua soba? E ngrejt edhe... Unë e një regulua. Se për që i kanë? Dëshusi. Automatin. Automatin. Mirë, i më këthyrë sërish në kafsho pas një shkëputje të vogël publicitare për problemet të vogla teknike që ndodhi në gjdo kuzhinë, si në restorant apo në shtëpi tuaja. Ne imi në kafsho me mua Ronaldon, do thea Ronin, Ronaldon dhe Shef Titin, si gjdo dit tjetër prej ditës së hënë nga dita e premte prej orës 10:30 live në ekranin Generalist Radio Televizionit Ora. Dhe gjithashtu, mos haroni që mund të në ndiqin letësisht online në kanalin të zyrtar në YouTube Phil, pas e kjo emision mbaron transmitimin e ekran në kanalin tonë zyrtar në YouTube me emrin RTV Ora. Shef Titi, sot kemi të tjera receta fantastike. Kemi futur pulën me spesa në furrë të marinuar me atë salcën e famshme që Shef Titi bëri, si dhe makaron po zihen. Atëherë, kjo është salca që do t'i vishet makaronit. Nuk do bëj një gjysëm kurse këtë do ta lë për një dorë tjetër se aq është i gani, kështu që nuk do ta bëj të gjithë. Do bëj një sasi për 2-3 veta. A qemi ne këtu? A qa që? Okay. Këtë logarit ganimën plus minus? Gani... Ku është kjo ganimën? Kje përmenë shumë shpeshti. Ganimën. Dhe shtoj pak djath parmezan fillimisht dhe në shërbim gjithashtu. Dhe më mbetet nene gjigu. Do t'i shtesh pak qumë është mlieko, këtë qumë shi në Sijilit. Nga kompania Sijil. Kjo do më bëj pak më rozë, se në duket... Shikoj sa njërët bukur mori. Dhe do t'a provim për kripën. Ndërko që unë besoj se makaronat janë bërë gati. Mami, gjithmonë kam... Kur nisa të tëhe vetë në Tiranë, kështë i mëra, kjo po qëfar do hash, kjo po qëfar qumë shi në do hash, që unë e kam gjithu zidhën tash më Shef Titi. Është fix. Për mu është një nga produktet... Më e bukra është se ca nga ato kompanitë të kanë pak të tapën këtu. Brënda ditës pose konsumove, ose le një orë për jashtë, fillon vjene... Kërse kjo ka të tapën që e siguronë. Nëse e hapë atë tapën, atëre... Do e vështë tapën prapë. Jo, ku e gjithë? A o kokë. Se e zgjusë jemë dhe që. Okej, tapa është gërgja të ndimon për truaj të qumështë, se së mund të konsumosh në gatim sa herë kur gatuan një litë të qumështë. Kështë që në frigoriferë, nëse hapë, futë në frigoriferë. Nëse se hapë, aty i ke edhe dhe në fund vidit. Êshtë shumë, okej. Qumështë i parës, pasterilizuar. Pasterizuar. Roni. Jo më kotë që i kam vënuar. Po përnojnë këtë e Shef Titi, nuk e Shef. Po në ti ma. Po gri. Po gri me atë ti, dhe për bësh praktik. Po gri gjëra imaginare. Okej. Makarona me salë spanxari nuk kam gërën kur në jetën time. Ja, do e atë sot.
makaronën me salcë panxhari. Po unë thash do hasë, duha të dopsohem, po. Po ti... Të loti? Unë nuk të thash fryu. Sa për provë. Po provoje. Se për ta ha vetën. Ore, së më thejmë brëmë qa bërë, se kemë bërë shu si rotin që pysën njërë tjetërin. Se... Në brëmë, unë thash që kisha orën... po, kishe... Orët e... Shoqnis. Entertainment. Entertainment. Bravo. E si shkoj? Gogja mirë dhe nga ora 5, pastaj gjumë. Në 5 e gjysë, ushqeva bashkë me familjen, dhe... Gjumë, të divani. Ke divani. Aha. Qok gjuzela ti. Mraf pika. Mraf pika ty, shala. Atere, në në gjikë të freskët nga bacja e RTV Orës, kujdesin dhe qunat... Ua, sa pamje e bukur, Sara. Nuk e di dhe më thënë. Okej. E di dhe kongën kush ma fresko në balin mu? Kush ta fresko në balin ty? Okej. Dështëm edhe një degës, kur të vi koha. Dhe do meremi... Me san latëm. Aja krim pa... Besoj se duhet edhe pa krip. Se do fillosh... Bar... jo, edhe 7 minuta. Okej. Okay. Edhe 7 minuta. Si do shtojmë pak temperaturën, 210 grad, që të marja të korën. Dhe si jemi ne me orën, ora është 11, eh? Ora është fix 11 e 1 minuta. O, e 1 minut, jo e 1 minuta. E 1 minut. Didi, ku ke për shkollën, di shkollë qenëve? Jo në vishë. Po ku, 11 e 1 minuta. Okej, okay, atëre, dështojmë edhe... A sa ta gjej unë të kur të bësh një kabinë? Po normal që të gjesh. Po e le që në orën 12 e në orën 11 e qërek, se 12 e të bëshmë da. Karma. Do eqim, okej? Okay? Okej. Okay. Atëre, do filloj, kësh gati, duhet një pjatë. Kemi pjatë nga ato të thellat në vesë? Kemi. Pasës kemi pjatë të thellat në. E kemi, hi, kështë. Ta edhim të shti, apo më vonë, si se mos naftohet, Roni? Makaronat? Pa. O, si dhjo? Ja, unë do merem fillimisht me salatën. Ka flituruar një kapak. Okej. Okay. Në ka fluturuar? Panxharin. Pep. Në kaq dhe në feta. Panxhari zjarr. Kjo është përre që unë bëj zakonisht edhe me domatën. Kur bëj salat. Pra... Kam në mes... Del... Kjo... Kam një kërkes ndaj te e shiftiti, po do të asim pas emisionit. Po këtë panxharin, se më këtë kujtuar diqka. Me drita fige? Pse mëre? Jo, me drita ndez, do të asim aty. Pse pas emisionit? Pas taj do të asim. Ata ke lare ke shëndisur, Roni. E kam vënd dhe të thahet. E ke shëndisur. Imagino okay. Pak shiftiti një pjatë me panxhar të zjerë, karotat të zjera, brokoli të zjerë, patatet të zjera, me erësa aty të restoranti Orës. E do di? Imagino tjetë në menu, në menu, thash. Po, ajo është gjë më e thjeshtë, më për që mund të bëjmë. Edhe haro bi salat. Vetëm, nuk ha pilaf. Vetëm se periudha e brokolit është i... Stratosferë. Po mirë, heqim brokolin, bëjmë panxhari me që është dhe i lirë këto, ko? Okej. Okay. Pa kuthull, pa, si për... Pa tjetër, pa tjetër. Më duhet ajo qelçi i vogël për të ndërtuar salcën. Fillimisht. Dhe kam rreth 3 lugë vajlliri dhe hudhër. A ku i jete sa djali më i fjetë. Oke, okay, ufull balsamike. Piperin. I bardh. Kalem dhe këte i piperin. Ku e kam? Start. Shumë pak mustard edhe lëngun e limonit.
U po limon i kuq. I kuq. Ngjyra e kuqe. Që, live. Si ma bën mishin këtë limone. Pse more? Ma kaloj një shumë. Një mortje. Të hëngër të mortja, tha. Si ka mos i ka paska qene mortja shumë e... ka marrë gjithë të jetë njerëzish. Në kemi këtë mortin, që kemi të ashtin në përkëmbë. Në atë shmenën. Njëri thot shu, tjetë thot shu. Dhe që parë sot një nga ta ekspertët ishte gëgja... gëgja mëndjen bushës. Dhe qëfar thosht e këtë ekspertët? Ej, brataj. Më përqeju ca shpjegime për punën e maskës. Krips kemi jedhur në këtu. Jo. Dhe ku shishin shpjegimet? Shpjegimet e maskës që, okej, aqe ka që spërka, në erohemi nga spërkat, në ambjente të mbyllura, se po përdo unë si ekspert të shi, po në ambjente të mbyllura është shumë rëndësishme që të mbahet maska. Ne kemi në ambjente të hapër, a shkuriti në lokal që jenë gjitur me njëzë e tjere grumbë, aty s'ka nevoj. Se na radhe pak uj. Roni, e mira. Ore. Unë sot shefit pas emision të gjithë të qethem, të bëm qëni bukur. Dë qethes prave? Pa. Kur qethesi? Hapë që këtë tasin e madhë. Para një jakë. Okej. Kam salatën e shile që do t'a grisë, Roni. Jepi. Një. Me të grisur. Dë. Nuk duha t'a presë me thikë. Okej, salatën mixë. Nëri, unë t'a bësh plotë se kemi gogja... Ma more. Shumë mirë, more. Që kemë, more? Ti që dhe bërë sot, apo s'ke këshu dali i gjera? Si? Sot që dhe bësh? Sot... Së mas vetë ndi nga këj miku jo një emisionit. Kemi Champions League, sot. Dje edhe di gjishe, po... Kusht lua, sot? Ti... Dhe luaj unë, vetë. Dhe bësh gole? Okej. Do të shtoj dhe pak qep. Të prej shumë hollë dhe dhe jenë në gjysë më rethi. Ka filluar të... Kjo qepa do marrë edhe kjo njërë të kuqe. Krepa në qajt. Normal. Edhe këtu ke prerja. Filoj dhe mori. Edhe në panxarën e grirë të nëzjerë. Nëse në gjithë të gridjendët janë gati. Në kanë betur arrat. Domatinat që... Si gjithë panë të kam thënë që në sekundën e funit, unë shtoj... Shtoj ingredient për arsye se më vjen keq t'i lej këto 5 kokra në frigorifer. Po pra fix. Si t'kallin më shumë se 2 dit. Atere, në gjysëm dhe bëjmë eqen e kësaj pjesës e jeshile. Ti s'më thesh qa bërë dje? Oh, shumë punë, shafitre. Punë? Punë në ratë pushimit? Kam pasë shumë punë. Qa punë e bënë ti më la? Pi një kafe. Oh, që ke lodhë shumë. Fjeta pak shumë. Që ke lodhë shumë. Pasaj, ja dy bira. E, se mos nadesh me bira. Me bira. Ja mos e dy, s'janë shumë. Atë të lagjë.
të lagje. Bën zot ndaj zot. Jam bërë çon lagje, s'dal më fare nga bloku. Sa duhet bloku, po pse ne këtu ka ardhi në dajt. Normal që do taksi poshtë përpjet. Apo ja. Pa pa. Kështu që shkon bira 12000 lekë shishja. Ja pa një suflajë mbrapa se të ha. Pse një suflajë të dajon të ti? Pa. Ja po një ujë, ja po leva, ja po x-i. Okej. Ti kujdesu për menaxhimin e kohës. Dhe unë do kujdesim për të finalizuar. Në kënaqësi më të madhe, na kanë mbetur edhe 15 minuta nga përfundimi i këtij emisioni, ku do të përfundoj shefti dhe normalisht dy recetat për ditën e sotme, bashkë me sallatën, gati 3. Si dhe do t'i provojmë dhe do t'i shijojmë siç kemi bërë çdo ditë dhe ju do të merrni deri në fund. Dhe le djathim për në fund fare. Këshillat e nevojshme. Nuk mund t'i kalosh këtu roni. Pa krip të gjithë domatja. Ma di do t'i shtoj dhe pak vaj ulliri. Shumë pak vaj fillimisht se kam... Arat kur do t'i hedhim? Kur do? Arat apo do t'i skushim? Arat do t'i bëj një përzije dhe arat dhe djathim do t'i hedhim. Arat sa do t'i skushim apo s'ka nevoj? Do me japësht edhe një nga këto që ta përzije mirë. Kam këtë këtu. Duhet... Okej, mund t'a përzije me pirunj, po... Kjo përzirja me dorë është të hysh në detaje. Okej. Sikur ushtua. Roni. Roni vogël. Sikur me qenë qënë nga Washingtoni. Nga Washingtoni Lushjes. Dite ku i bia Washingtoni Lushjes? Okej. Re, mandi ku është? Mandi? Jesh i lik. Ose shkadron që jesh i lëdhek. Jesh i lëdhek. A shumë e përdojnë. A shumë të uaj një gjaka. Lëdhek. E folura shkodranqe, mua kur s'm ka pëlqyer të më drejtën. Unë maroj. Unë se dua fare. Unë maroj. Kam shumë respekt për shkodranët, por për të folur në tyre, ja. Okej. Unë, shefiti, jam pro të folurës gjuhës standarde, gjuhës letrare. Nuk ka rëndësi nga vjen, nuk ka rëndësi ku shkon. Rëndësishme është që njeriu në jetë flasë gjuhën letrare. As tiranëse, as verjorëshe, as ku di unë fjerakëshe. Folë më bla. Oke, ka elementi ti nuk i shkëpu do të gjatë rrugës, pa me folë, për shumë me qënë nga Shkodra, me punu në Tiranë, me folë Shkodranë që e mërë, të mërësha? Po pëse më mësë me folë në gjuhë? Kemi një gjuhë letrare, shëfiti, do të... Ka gjuhë në nënës e? Po të gjuhë në nënë, mo? Po gjuhë në nënës ka mërë. Ska lidhe kërë? Unë si jam dakord, jam kundra. Unë jam... Jam kundra. Ja, djathë pedhije. Të përqenë të E kupton ti? Ti do drejtshkrimore, a? Është djath i bërë nga dhia. Nga trupi i dhis. Okej. Salat, hajde, kësa e them salat, në shetit. Hash këtë dhe s'kene bërë, hash të gjithë ditën. Edhe, me të pullën me që të dali dhe pas pak. Për 4 minuta. Për 4 minuta një qovë se është bërë. Një qovë se është bërë dhe është tyhem. Ajo, faktikisht, do qefin e vetë. Absolutisht. Por, ne nuk jemi këtu për të... Për të reguar se çfarë bëjmë ne në emision, po për dhënë paktën ato direktivat që neve na... Okej. Jo e ka rrallë pastrim teritori. Pastrim teritori, e? Unë... Lere e salcës në dy se më duhet, nësa ishtë salcës se... Shefiti të lutëm, më letë të bëj punën time. Okej. Ja ke marrë dorën.
që edhe Sara kur të fusi këtë planet tavolinës, duket tavolina e pastër, e bukur. Po shkëlqej. Okej. Nuk po ne marinoj këtu me marinimin. Por çdo pjatë do t'i jetë atë salsën. Kjo me qep dhe jetë e jotja. Kuse kjo është e imja. Në mëse më shyrë domatet. Aroni. E u. Kjo është për ty. Pjata e parë. Dhe këtë mrekullin. Salcën. Që ishte me vaj ulliri, hurdhra, mustard, lëng limoni, krip, aromat. Pimper. Edhe piper i bardhë. Okej. Okay. Bëjë dhe pjatë të atë? Se këtë ishte, jo? Jo, merë. Un po i bëj shkurt. Sa të kapi ki? Pironi? Ne provoj që tani. Se kemi shumë për të provuar sot. Fantastike. Fantastiko shkencori. Shef të filmat fantastiko shkencori? Kjo. Na u desh një verë e barë sot. Së kemi verë të barë atë? Kemi. Kemi versionet e verëve. Janë goqa versioni vera që është si ligjë si garë ashtu si ushtarë duqës dhe. Kështu që mos kemi rak. Roni. Titi. Roni. Lumë shë ndoqka të vej e vokja. Pjatën e makaronave të lutëm. Pra, si duke të e zonja? Jo, si duke me detale dhe 5 minuta. Ora është 16, kemi kohë dhe 9 minuta, kështu që. Sa të bëjmë gati makaronat. Okej. Okay. Ja, makaronat unë po thuj se i kam gati, por ti do ke qef me... Re. Unë ba lugën. Në eftohë, Roni. Ngrofim, ma? Ja, ti ngrofim 2 sekonda. Mirë. Ndërkoj që ne ja. Që, ma? Shkojmë i kësta dhe da. Ndërkoj që ne imi afër fundit, do doja nga regjia të afishore në ekran, ndërkoj që dhe shefitit ngrof pak makaronat, recetat për ditën e sotme të afishore në ekran. Një nga një, hap pas hapi, që anë visa të kënë ko. Unë kam kohë të lezojnë dhe unë që ose do. Pa tjetër. Gjithë se si, unë i kam... Nuk ka nevojë se shumit sa din të lezojnë, atë që të shofin, kështu që ju lutëm regjia, ta fishura në ekran, recetat për ditën e sotme. Do bëjë si blindi vepziu. A regjia! Atëherë, kishim, ose mësa kemi pene, me salë spanxari, 7 përbërës, pra buljon perimesh, qumësht nga kompania... Siel. Siel. Mlieko, mlieko. Aha. Po mursko mlieko. Kështu e ka emrin? Pene me salë spanxari, trumës, panxar, vajulliri, hurdra, regjia sa shpejt i ndrojnë. Me po e kitë anëzire prape. Unë të balsamike, vere kuqe dhe djathë, që djathë ishte? Parmigiano. Parmigiano. Pra e këto ishin në penet me sheqer kaf, makarona pene, krip dhe piper dhe nene gjik. Janë dyku të këto trembë... A, i ndroga në shpejt nuk pasa fajnë, zëpse që kanë në shumë përbërë. Se janë dyku të këtë trembë përbërë dhe nuk i zë monitorit plot. Kështu që dhe krahas të tyre keni dhe gramaturën për se cilin produkt përkatës që sheftiti ka përdorë sot në emision, si dhe receta tjetër që ishte pul me speca. Apo ja? Si se këtë gjertje dhe? Pullin me speca?
A ishte e minutës fundit. Pa. Që që normalisht aty nuk shkuar e pa shkuar, së më të shonë ka sëtë nëre. Afroj që ke kramit. Okej, tani fokusohemi tek salata me panxharë dhe djath dhije, nëndë për bërës, ara, krip dhe piper, mustard, që ishin për përgatitjen e salcës, lëng limoni, ufull balsamike, vaj ulliri, djath dhije bio, panxharë i zjerë, salatë mikse gjethesh, që është një trend i përhapur në mënyrë të frikshme kohë të fundit. Të frikshme? Po, e kam parë që në frikshme në thojza, përdora pak hiperbolizim. Të frikshme në kuptimin e mirë të fjallës, si dhe pulë, furën me speca. Okej, pulë e furës me speca. Unë të përmend salcën marinimit, që është një salcë speci, e kaluar në blender, që bëhet kremë. Me urdhër, piper dhe krip. Oh, më në ikën fishiri në këtë vapën. Nuk ne jemi në nëndorë mëra. Nëndorë? Roni, atëre salca marinimit, si që përthosha, është e mira që të marinohet pula një... Po kjo? Qka? Nuk e di që bëhet së po përva ki këtu. Lasta, isu me kejtë shumë. Sot pas kemi shimin e derit. E ka fajn nga një u për gjithën. Ndukët se të hamet e makarona. Pa, si bëhet fjallë, kështu si që përshkon... E, ja që ndodhë në emision live. Apen që këtë dutëm? Që që do të thënë që ajo që më vizetërën dhe nësëtë në është panxharë, jo? Po, është i stinës, i lirë, dhe bërën mrekullira. Okej, i lirë dhe i mjërë. Makaronat e kuqe, me salës panxharë, dhe e gërdi dhe tjerë që ne i përzim në momentin që uzirën makaronat. Nuk është dhe një recetë e vështirë, është një recetë e thjeshtë që nëse i kemi të gjitha ingredientet të bërë gati, panxharin e zirë, erëzat për të ndërtuar salcën, makaronat që duan 8-9 minuta të zinë, varet... Njërë, ndërkohë që në kanë genur dhe 4 minuta nga përfundimi emisionit, besoj... Unë du të nëzirë. Apo thjeshtë nëzirëm për që janë visa të shohim. Vetëm për show. Apo, si thonë, për të... Faktikisht, specat duhet të zbuten në maksimum. Dhe është një pjatë që është fantastike. Në momentin që baron, unë kam gëshërë apër stafat, që e presë në copa. Dhe ta presë tu, në mes, jo, s'ka nevoj fare. Nuk ka nevoj, Roni. Oke. Që ty është akoma e pabërë. Ka lëshuar dëngë t'avar. Por, duhet të koha në ka që kemi atë limitin tonë. Mirë, shikuj se të panë, unë them t'a fusë më sërërish në furë që mos t'a humbasi atë... Bukur. Bukuri. Se... Jemi që jemi. Furë në kemi. Mi, e pjekim. Mirë, atëherë për... Për parë sa mbëllën, dhe të përpoj edhe pak makarona. Ja, një sekund, të jetë pak qërshi. A, qërshi bitartë, po. Më të betohem që si rallë herë më vjen keqë të hasit për pamje, prej pamjes. Më shumë e prish. Në sretje. Qëftitje? Në u ka boj si... I shpis. I shpis. Unë makaronat i kam falë ty t'i ashtë i, kurse unë do merë me salatën, se ajo salca e marinimit, që unë bërë me mustardë dhe me ufëllën balsamike dhe me vaj, oh, është fantastik, që ke? Shumë mirë. Më themë që këto t'i fusim për ditë në menu të kërësërante. Shëftit i dhe. Problemi... Mështë se du të keshë... Panxharë. Jo ma panxharë, panxharë ka me tonë gjanën, mështë... Si e ka e më nejë?
Nga një. Ladi. Ladi Besnikës. Mirë, jemi në sekonda fund të programit, Shef Titi të Skagja, dërsa të bëjmë ato adet e mija. Shef Titi, unë të falenderoj për dy recetat, për tre recetat gati për ditën sotme që ishin në salata, makaronat, si dhe pulën të cilën do të shijojmë pas programit ju e pat, kështu që... Po ti ishme fat. Ju e pat, detajet ju i morët hapas hapi nga Shef Titi, por dhe ta fishura në ekran. Ne do të shijim sërish nesër duke falendëruar të gjithë njerëzit që punojnë për bërën e këti programi, duke falendëruar Shef Titin për gjithçka që bën në 50 minuta live. Ne do të rikthehemi sërish nesër Shef Titi, nuk e di nëse ke diçka për të thënë. Okej, okay, unë si çdo ditë do të bëj jepi. Jepi gaz. Pas që gjithë ato mos e shëndosha. E di unë këtë do falenderosh. Miq tan? Okej, okay, ata që janë në pjesë e emisionit ton, ata do të falenderoj veçanërisht kompanisë Ciel që ka një kontribut në sponsorizimin e këtij emisioni me verat e tyre që ta sillin këtu drejt shtëpisë. Mm-hmm. Kemi kërpudhat, kemi qumshin, kemi gjithë produktet që kemi në tavolinën tonë dhe përfundimisht të gjithë ata që na ndjekin në valët televizionet ora, ne do jemi këtu për të dhënë sigurinë tona çdo ditë me Ronin në orën 10:30. Ej, që ishë më rëndësishmja, njështë ditë janë në shtëpi, është ora 10 darkës, përtojnë, është dimër, me danë nga dyqani, në telefon, këmarë në telefon, mishtë? Si elit. Si elit dhe ju vjen vera në shtëpi. Ne të rikthehemi sërish nesër, po më bërtasin nga regjia në kufje. Ti ke vatha po kufje të sësëdi. Okej, okay, do shikojmë nesër për, në orën 10:30, miru pafshim. Ditë sa më të mbarë.